Urdo, Edi. Juli. Po, urdo. Ti je me makinë? Po. Dhe të ka goditur Juli nga pas. Të ka goditur Ori, më falë. Më ka goditur Ori mua. Me makinë, kuptohet. Me makinë, t'ja godas një turive një. O, gocë, që të borë? Ti që e të borë? Po ti që, a një gjohat e që më godite ti? Po jo, pra ti më godite. Po si më godite, po ti më erdhe mbrapa, si më godite mua. Unë erdhe mbrapa, jo më erdhe ti parë, pse? Ka keni shkatur trafikun më ti, o debile. Po si mund të vi unë kështu, s'e kuptoj kur unë jam për ti kështu. Si mund të vi, s'e kuptoj. Si erdhe? Ja pra, si mund të vi kështu kur unë jam për ti kështu, se s'ka sens. Po atë pra s'ka sens, se ju femra te bëni, veç i tikni para. Oh, pra, ama tani se s'ka lezet ai klasën si njerëz. Po s'ka lezet po mirë, po si si po. Ori dhe Juli. Aksidenti ka qen pa asnjë pasojë. Ju e sinë kollaj, madje misoni shpejt. Po me gjithë këtë çun. Si gjithë me gjithë to sy. Kshu i zgjidh muhabetet. Pse si ti zgjidh? Po muhabetet zgjidhen edhe ndryshe, o beb. O beb. U. Po mirë, paguje me gjona tjera këte. O beb. Po do e paguash disi? A beb, do e station. Direkte? Pa. Po si në lidha lamë, treq. Po jo, është si këshu, si prova, mi gjendot apo jo. Shiko, me gjese e prishe, okej, okay, pagujmë ndryshe, s'është problem. Po mirë me se, ndonjë nga gjërat të tila, ndodhë një gjërat të më dha. Me këtë në shpiti? Unë vetëm, me shoqet, kënë Viktore. Me ato jetoj. Me këto dyja jetoj këtë jetoj? Nga jeni ju dyja me? Hmm? Mos i vërë në siklet, se nuk ka një station. O beb, si thua, do dalim? Dalim, pa, që kemi herë të shpjejo dhe të shlodhem se kam bërë gjithë aksident. Do i kem të hamë su flaqer me dopjo qep. Huuu, sa romantike. O beb, do më blesh iPhone 6-ën? Do të blej mas dopjo qepës. Po do dhe X-Station, o beb. E dhe X-Station, ma dhe edhe në sqetula do t'i be. Hajde. Që ti marë sqetula, ti vesh këshu. Hajde. E, gjo, ma bërë në makinën, ma aksidenti juaj është pasuruar në lajme. Se po të presi qik këtu. Ndërko, ma epi qik atë telekomandën, shofi qik lajmet. Ja, telekomandën, që që mjep, shiko. He, që mërë, dhe. Shofi qik lajmet, undu. Se, kena pas dhe asamblejnë sot. Visjan, je gazetar i televizionit, pak sa afer opozitës. Një ngjarje makabër ka ndodhur në rrugën e Elbasanit, një aksident i cili përfshiu dy të rinj me iniciale JD dhe OC, shkaktoi një kaos të madh. Kjo ngjarje përbëri një horror në qytetin e Tiranës, nga i cili ndodhen 12 të vdekur dhe 7 të plagosur. Po s'mi dalim më ti. Si pasojë mos reagimit të qeverisë. Një sekond. Pas kur dolim lajmë ne s'bëm asgjë, dolim lajmë aksident. Po ja mund po JD-ja kush. JD-ja ve asa të më, un pra, JD-ja. Ah, ti. Po ai thot kaos sot mes Tiranës, më po ne s'bëm gjë me çfarë. Jo, s'bëm gjë, as këtu s'bëm gjë. He si janë këto lajme? A do vazhdo apo vazhdo? Dhe në këtë ngjarje u vazhdu u numëruan 12 të vdekur dhe 7 plagosur dhe kjo vjen si pasojë mos organizimit të qeverisë, e keq qeverisjes, mos ardhjes policisë në kohë rekord në këtë ngjarje ku pas tetorë shto njerëzit pozihishin dhe zduruan më, po çfarë duavo, çun mbytën njerëzit. Por, hey, por kjo më të vdekur duke ishte një ngjarje e vogël, pastaj shpërthyen Tritole dhe shumë ngjarje të tjera. Por për arsye konfidencialiteti nuk i themi emrat e personave të cilët ishin Julian Zevdeta dhe Oriana Cama, të cilët u ndodhen aty. Por, qeveria duhet të reagoj, ajo nuk reagon, dhe ja çfarë ndodh. Vizita e baronit të krimit, vizita e Ramës, e Zotit Edvin Rama, shkaktoi këtë horror në qytetin e Tiranës. Sajmir Tahiri, ky njeri, mos përfillës, ky përgjegjës direkt shkaktoi këtë skandal në qytetin e Tiranës. Majë, o qënë, po si bom gjomë, e mraj që, e në erën shpi, kamo. Për të vdekurit ka të drejtë. Pa be ma qërë, ta qëjmë të i kanal tjetër, ma ikë, ndro kanal. Protesta vazhdoj nga zyrtarët e PD-s dhe ky qytetar vazhdoj. Ndro kanal, o qënë, ndro kanal. O bet, në fa ka të drejtë për 12 të vdekurit, se unë sa të pash me njëherë vdicën të gjithi ishte dashurit e mi. Vdicë Oto, vdicë Kevin, vdicë Beni, vdicë Mirjem, vdicë Endre. Pojtë se kom qërë të lajmet e këti televizionit tjetër. Albano, je gazetar i një televizioni pak sa pram pushtetit. Po bol hongre qep.
Zonja dhe zotrin, mirë mbrëmë. Policia e dinte, fare mire dinte, që sot në rrugën e Elbasanit do bëj një aksident. I vockët, i parëndësishëm. Por, si pasoj e këti aksidenti, i futur qëllimisht nga Lulzim Basha dhe klika e ti kriminale për të prishur imazhin e asaj që qeveria aktuale po ndërton, shtetasi për të cilin pararsye investigimi, do i themi vetëm iniciale, se a themi do të emrin, Julian Zef Mario Deda, i cili këte i jep mëndë zhë në Facebook, sot respektoni regullin se jeni kriminela, dhe këte i thujem vetë ligjin bënë aksidente, u bënë dy të pëdës që shkelin ligjin, Strazimiri i pari me bazuka në gjep, dhe këj dy dita shi, që bënë aksident qëllimisht, por policia e shtetit... Ma e më për mëra, kjo mërë djallë! Qetësi, a përshu aty, nuk i flite televizori, sigur e i që mëndur. Hape mërë të kjo tjeti, hape të kjo opozitari, më mëmi. Zonjë zëtri, rikthejemi sërish në edicion informativ të lajmeve, rëndohet situata në rrugën e Elbasanit. Mbetjet e makinës janë përdorë për të thyrë gjama dhe për të thyrë banesa. Dhe, ma dje, është goditur shqupi me 4 goma. Pra, kjo ngjarje skandaloze nga krimineli Zoti, të cilit nuk ja themi dot emrin për arsye konfidenciale nga prokuroria, Zoti Julian Zef Deda, ka shkaktuar se duhet të përmendet Zef Deda emrin. Ka shkaktuar këtë të merret vërtetën qytetit Tiranës. O be, pse je kriminal? E cili me fjet? O Zot, më në fund. Hes me fjet, hes me fjet. Po dal me një kriminal. Hajde. O be, do ta ham këtë apo jo? Hajde. Mos të ishte kjo qeveri. Do vazhdonit të bënit furgonave si në kotë salës. Parqeve, pyjeve, por jo, qeveria jonë, takimi i Ramës me Obamën, mundëson krevate. Po ti do më blesh extension. Po do të blej pra dhe Erblin, arrestoni të shumë kërkuarin. Mund të flej qet. Jemi këtu në një lidhje të drejt për drejt. Bashk me policinë e shtetit. Bravo, Quna. Qaj të bërë, kushar? Jemi arrestuar. Atyri, ja pra opozita kënjen. Asë gjithë të keqe nuk ka pasë. Po të bërë mërë. Kushar? Ky është i kriminel që e zbuloj vetën më në fund dhe për arsye konfidenciale nuk ja themi do të emrin. Julian, Zef, Mario, Rozi dhe të mamas Deda. E qaj të bërë mërë, s'kam bërë gjëmë, nuk kam bërë gjëmë. Ke për hapur panik. Una? Po. Po mra kjo më. Dhe kjo që vazhdone do se kjo ish pengmarës të të shketin e ka kap, sindroma e Stockholmit është dashëruar me përdhunusin. Aja zek të qofte. Stockholmit? Aja zek të qofte aty. Hajde opozitar aty. Hajde opozitar aty. Po nuk kujem që më. Mra kjo më, mra kjo më. Tire. Hajde opozitar aty. Hajde opozitar aty. Mos ma merë. Hajde ikim dashim. Mos ma merë. Më fal, nisë. Po ta ha do pjo qepën të paktën. Hajde me mua. Hajde me. Ta ha do pjo qepën. O çuna. Ori në qytetin e Tiranës nuk merr fund sot. Ditë zije për Shqipërinë. Ditë zije për Shqipërinë. Në një protestë paqësore arrestohet qytetari për cilin për arsye konfidenciale, duke themi emrin, Zoti Julian Zef Deda, i cili në paqe po protestonte për këtë qeveri të poshtër. Poshtërsira! Poshtërsira! Thyeni! Poshtëqeveria! Poshtëqeveria! Që është kështë qeveri? Merdi armët shqiptar! Merdi armët Shqipri! Show Shqipri! Show Shqipri! Show Shqipri! Show! Mbitet! Mbitet! Poshtëqeveria! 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 Kujtës nga mrapa, plakse! Ska fajtë e di gjyna, është nga veriu!